Ja çfarë bën një profesor me nxënësën myslimane? Shokët e klasës i japin një mësim të mirë. Si do të reagonit nëse profesori vjen në klasë dhe sulmon me nota raciste një shok apo shoqe të klasës tuaj, i cili nuk ka ngjyrën e trupit tuaj, nuk mendon apo nuk vishet si ju? Kjo është pyetja të cilës disa studiues tentuan të gjejnë përgjigje përmes një eksperimenti social në një klasë gjimnazi në Itali. Ata futën një vajzë të mbuluar si myslimane, ndërkohë që profesori filloi në orën e parë të mësimit ta sulmonte me nota raciste. Fillimisht nxënësit hezituan, por më pas i dolën në krah shoqes së klasës duke i dhënë një mësim të mirë profesorit racist. Në fund fare, ai u tha atyre se ishte pjesë e një eksperimenti social, duke dalë në përfundimin se shoqëria reagon përballë racizmit.